njët e inflacionit, mirë po çmimet, kemi ngritje, do më tha nëse në fakt e kemi 0.2 inflacionin, nëse e krahasojmë me muajnë shtator të vitit e kalum, mirë po çka nënkupton, krejt ngritja e çmimeve në për vite që ka ndodhë gjatë kësaj qeverisje është aty. Kjo nuk do me thonë, nuk ka rritje të me të tjeshme, jo, nuk ka zbritje të çmimeve, dhe na mujme i pa krejt këto dhona të Agjencia e Statistikave të Kosovës, e cila është agjenci që vepran në kuadër të zyrës e kryeministrit. Profesoresh, a është dashtë me intervenu qeveria në ulljen e çmimeve? Qeveria... E përtretën qeverin automatikisht si qeveri centralistë? Jo, dhe... nuk e thash asë njëherë se qeveria duhet me intervenu në ulljen e çmimeve. Qeveria mundet me intervenu të çmimet, që shka intervenu qeveria, edhe e ka rritë çmimin e energjisë elektrike, për shambull, sepse ke monopol, edhe e keni zyret e regulatorit e energjisë elektrike, edhe, do më thonë, është një institucion atje ku ata i caktojnë çmimet. Edhe aty nuk ka ndodhë ullja çmimit, mirë po ka ndodhë ngritja çmimit, e kemi pasur dyherë ngritjen e çmimit. Ndërsa, si pas njënit 10 të kushtetutës, na jemi ekonomi e tregut e lirë. Qka është dashur, do më thonë, qka është prit prej qeverisë të bëj, është që në kuote inflacionit të e thash edhe atë, që të bëhet indeksimi i pagave, na e kemi kërku, ka pas edhe debat parlamentar, kemi qitë rezolut për me u votu, të bëhet indeksimi i pagave dhe pensioneve, dhe gjithashtu kemi kërku që të largohet të vëshëja prej produkteve bazë, po dhe të largohet tatimi mbi vlerën e shtuar, do më thonë të vëshëja edhe për energjinë elektrike, e cila u boni faturë, gati e pa përballueshme për se cilën familje të Kosovës. Do më thonë, kjo është ajo çfarë kemi kërku. Për ndryshe, ka pas një tentative, dim gjithë, nga ona e qeverisë për me i rregullu çmimet, mirë po, duke qenë se ligji ka qenë komplet në kundërshtim me nenin 10 të kushtetutës, ligji ka përfundu në gjykatë kushtetuse dhe është dalë si antikushtetus. Nuk ka mundësi. Çka mundet qeveria me bo, për me ardhë deri të ullja e çmimeve është që qeveria me bo politika më të mira fiskale, me bo reforma fiskale, me përmirësu ambientin e biznesit, gjithë të cilën na nuk e kemi po. Absolutisht, dhe më thonë, na kishim për shembull dje, postimin e Ministrit e Financave, cili na fliste për shushunjzat. Ministri i Financave, cili në fillim të mandatit, mjë lejonit ju them, i ka rritë pagën vetës. Në fillim të mandatit, ka pas një vendim të ish kryeministrit Haradinaj, i cili ka rritë pagat në atë kohë për kabinetin qeveritar. Me të ardhë në pushtet, kryeministër Zoti Kurti, në bashkë qeverisje në atë kohë me lidhjen demokratike të Kosovës, pas dy ave, e ka shfuqizu vendimin e Zotit Haradinaj dhe i ka ul pagat. Dhe çka ka ndodhë? Kur ka ardhë pushtet për të dytën herë, pikërisht në muajin e parë ai i ngrit pagat. Do të thonë Hekuran Murati që fliste dje për shushujzat, ai në fillim të mandatit e ka ngrit pagën e vet dhe a dini sa e ka ngrit? E ka ngrit me rreth 45%. I ka ngrit pagën e kryeministrit, e ka ngrit pagën e ministrave, të zëvendësministrave, të këshilltarëve politik, të asistentave dhe të shoferave, të komplet stafit. Dhe sot, kur jemi në fushat elektorale, po thatë hajde t'i rriti pensionit për nga 20 euro. Po e res pagën në fillim të mandatit për vete, dhe kur shpalit fushata elektorale, po e res pagat, po e res pensionin për 20%. Pro objektivitet rritjet pensionit ka pas pak ma heret. Po, jo, nuk ka pas, ka pas vazhdimësi, lejonit ju them, ka pas vazhdimësi. Sepse që ka ndodhë në pandemi. Sepse ka ndodhë në pandemi. Do më thonë, me rastin e shpaljes e pandemis, prej atëherë pensionistët e kanë marë, do më thonë, nuk është që e kanë ngrit kjo, e ka vazhdu masat e cilat kanë qenë edhe të qeverisë para prake. Dhe të euro. Sot, 120 euro, do thotë, janë shumë pak në fakt për pensionistat. Po e potencoj edhe njëherë, kjo qeveri në fillim të mandatit e nga ngrit pagën e vetë. Pak është dikotomike për juve me apelu për ngritje të penzioneve dhe a priori për ekzistim të skemave sociali me qenë se jeni parti e spektrit të djathë. Na nuk... është një shkarje ideologike kështë fundamentale. Absolut nuk është. Është sepse skemat sociale jënë karakteristike partive të majta. Jo e një parti e djath. Absolutisht, po nëse shef programin të unë, dhe më thamë programin unë nuk ka të baj, është një pjesë e vogël e cila ka të baj me skemat. Dhe na nuk mujme anashkalu këto kategoritë të cilat janë shumë të ndishme. E falë
politikave të këqija të kësaj qeverie janë katandisur në një situatë të ndihshme. Kjo është diskurs populist, të ndihshme. Mlejo veç të them sepse veç për populizëm nuk kime dëgju asnjëherë prej meje, as prej askujt të lidhjes demokratike.